shtetit me tre qëllime. Së pari, plagosin e Sari Berishës me qëllim mbyllje në gojës e liderit të opozitës dhe rrjedhimisht shqiptarët sot të mos kishin zë ndryshe nga zëri regjimit. Së dyti, acarimin e mbushtetëzve të Partisë Demokratike dhe të opozitës në një shkallë që do i shtynte ata për te arsyes dhe drejt dhunës dhe përplasjes. Dhe së treti, shmangjen e Berishës dhe opozitës si faktor dhe interlokutor me perëndimin dhe paraqitjen e saj si një forcë destabilizuese dhe anti-europiane. Gjatë gjithë javës, për të arritur këtë qëllim, pushteti u mundua ta pikturonte me ngjyrat e rilindjes ekran me ekran nëpërmjet skleve të pushtetit një opozit gjasme të dhunshme. Por skenari ju mbeti përgjysëm. Për të hakmarë për këtë fakt, pasi gjakosën liderin opozitës, Çuçi me porosit të Ramës dha urdhër të shpalleshin në kërkim dy demokratë për fajin e vetëm, sepse ata u përpoqën dhe neutralizuan informatorin e futur të Edi Ramës. Për të kuptuar se agresori ishte e njëri i partisë, i lëshuar rrugëve Tiranës në kërkim të gjakut, mjafton të besojmë se fakti se akoma paralizuar atentati doli nga zyra e Çuçit dhe e Fugës akt ekspertiza false ku sulmuesi konsiderohej me probleme mendore. Probleme mendore sot në Shqipëri ka vetëm njëri dhe ai quhet Edi Rama, një akmarrës serial, siç e poho edhe vetë tek libri Kurbani, dhe një generator i kriminalizimit të vazhdueshëm të politikës shqiptare. Me dhunë dhe me korrupsion ai ka bler votat. Me dhunë dhe papunësi ka përzënë shqiptarët dhe ka shpopulluar Shqipërinë. Me dhunë në varfërisë mban veten në pushtet, me dhunë fizike kërkon të akmerret ndaj opozitës, por llogarit i ka bërë shumë gabime.